Në ditën e marrjes zyrtare të kryesimit të OSBE-s, kryeministri Rama thotë se Shqipëria ka marrë risk me pranimin e mujahedinëve iranian, duke u referuar kërcënimeve të Iranit. Rama tha se çdo sulm mbi Shqipërinë është sulm mbi NATO-n. Janë shtuar masat e sigurisë në kampin e mujahedinëve iranian në manës të Durrësit. Përveç rojeve private, aty qëndrojnë 24 orë edhe forcat e policisë. Vetë iranianët thonë se ndihen të kërcënuar sa kohë qëndron në fuqi regjimi i Teheranit. Raketat e Iranit drejt bazave amerikane në Irak mund të kenë goditur gabimisht avionin me 176 pasagjerë të Ukraine Airlines i rrëzuar në Teheran. Dyshimet i kanë ngritur shërbimet e inteligjencës amerikane, por vetë Irani i hedh poshtë ato. Kanë dalë detaje të reja nga vrasja e biznesmenit Kastriot Reçi në qendër të Rrëshenit. Snajperi model italian i përdorur nga autori është i pajisur me dylbi dhe silenciator dhe kushton 3.000 euro. Është mbyllur pa marrëveshje takimi radhës me Albin Kurti dhe Isa Mustafës për krijimin e qeverisë së re të Kosovës. Janë konstitucionalistët, të cilët thonë se afati Thaçit për propozuar emrin e kryeministrit nuk ka asnjë pasojë juridike. Mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me një përmbledhje të gjitha zhvillimeve kryesore të ditës së sotme. Dhe pikërisht në ditën e marrjes zyrtare të kryesimit të OSBE-s, kryeministri Edi Rama ka deklaruar nga Vjena se Shqipëria ka marrë një risk me pranimin e mujahedinëve iranian, duke referuar kërcënimeve të Ajetullahut Khomenei. Rama tha se çdo sulm mbi Shqipërinë është njëkohësisht edhe një sulm mbi NATO-n. I rreshtuar deri disa kohë më parë si një nga skeptikët ndaj Organizatës për Sigurinë dhe Bashkëpunimin e Europë, siç e pohon dhe vetë me humor, nga kjo e njëjta Edi Rama për një vit do të drejtojë presidencën e saj. Në ditën e marrjes zyrtarisht të kryesisë së radhës së OSBE-s nga Shqipëria, Edi Rama tha në Vjenë se synimi i tij është të bëjë diferencën në drejtimin e kësaj organizate. Nuk kemi marrë drejtimin e OSBE-s për të rishpikur rrotën, as për të rishpikur OSBE-n, por sfida jon është që t'i japim drejtimit ton një profil sa më respektues për gjithë. Përndryshe, nuk do t'ishim në gjendje të bënim si duhet detyrën tonë. Si prioritet veçon dialogun dhe konsensusin mes 57 vendeve anëtare, por dhe përtej kësaj organizate. Do japim prioritet dialogjeve politike mes liderëve, do luftojmë krah aleancës për një botë më të mirë. Do kem parasysh çdo gjë që ju thoni, do dëgjojmë me vëmendje çdo sugjerim. Edi Rama flet dhe për kërcënimet e liderit të Iranit dhe thotë se pranimi i mujahedinëve ishte një risk për të cilin politika në Shqipëri ka qenë e unifikuar kur e ka ndërmarrë, por për të çdo sulm ndaj vendit tonë do thotë sulm ndaj NATO-s. Jam shumë krenar që ky risk është marrë përsipër në mënyrë bipartizane, pra në këtë drejtim politika shqiptare ka një qëndrim, ne jemi antar të NATO-s dhe çdo sulm mbi vendin tonë është një sulm mbi NATO-n. Zgjidhja e krizës në Ukrainë, Edi Rama thotë se do të jetë sfida e kësaj presidence, dhe ai do ta nisë pikërisht nga ky vend dhe vizitën e parë pas marrjes së kryesisë nga Shqipëria. Kriza në Ukrainë mbetet sfida më e madhe e sigurisë në Europë. Përpjekjet për zgjidhjen e konflikteve do të jenë në krye të agjendës sonë. Ukraina do të jetë destinacioni im i parë si kryesues i OSBE-s. Të vetme përgjigje që refuzoi të jap në Vjenë ishte ajo për nisjen e dialogut me opozitën në Tiranë. Faleminderit për pyetjen, të cilës do t'i përgjigjem në konferencën e shtypin në Tiranë si kryeministër dhe kryetari i maxhorancës në Shqipëri. Generali Amerikan Michael Barbero thotë se edhe Shqipëria duhet që të jetë vigjilente ndaj kërcënimeve të Iranit. Ai i ndodhur në Tiranë ka bërë me dije se gjithsesi nuk ka shanse të nisjes së një konflikti të armatosur. Një vend i vogël europian, shumë i vogël dhe shumë djallëzor, ka bërë komplot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tradhtarët e Mekut kundër Iranit. Kjo deklaratë e bërë nga udhëheqësi suprem Ayatollah Khamenei, i cili e futi Shqipërinë në listën e armiqve të saj. Edhe për generalin amerikan Michael Barbero është një paralajmërim për një kërcënim të mundshëm nga Irani.
I ndodhur në Tiranë në një takim për sfidat e sigurisë, organizuar nga ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu dhe Qendra për Sigurinë Europiane. Generali Barbero tha se nevojitet që Shqipëria të jetë vigjilente, pasi tashmë është e ekspozuar ndaj sulmeve të regjimit iranian. Fatkeqësisht, çdo mik i SBA-ve apo aleati ynë mund të shikohet si një shënjestër. Për këtë vigjilenca është mjaft e rëndësishme, veçanërisht në luftën kibernetike, pasi Irani ka disa aftësi mjaft të sofistikuara për sulmet kibernetike. Për këtë arsye, Shqipëria duhet të tregohet mjaft vigjilente në përpjekjet kundër terrorizmit dhe kundër sulmeve kibernetike. Teksa paralajmëron se NATO do të reagojë ndaj çdo sulmi që do t'i bëhet ndonjë vendi antar të aleancës. Generali Barbero mohon nga ana tjetër mundësinë e një konflikti të mundshëm. NATO do të reagojë ndaj çfarëdo lloji sulmi që mund t'i bëhet ndonjë prej shteteve anëtare të saj. Nuk mendoj se ka një konflikt global në horizont. NATO duhet të intensifikojë mbështetjen e operacioneve në Irak. Rolin e Turqisë dhe presidentit Tayyip Erdogan, I cili në krah të homologut të tij rus bëri thirrje për ulje të tensioneve mes SBA-s e Iranit. Generali amerikan nuk e sheh as pak në funksion të aleancës. Erdoani dhe NATO, unë vazhdoj të kërkoj në fjalor se çfarë do të thotë aleat, dhe ky përkufizim në fjalorin tim nuk ekziston. Është koha që NATO të ngrej pikpyetje të mëdha sepse nuk mund të përfshish mbrojtjen ajrore ruse në sistemin ton të përbashkët të mbrojtjes, pasi të dhënat që shkëmbehen për brenda aleancës në këtë mënyrë I shkojnë edhe Rusisë. Sipas generalit amerikan Michael Barbero, ka ardhur koha që partnerët aleat nuk duhet të vazhdojnë të kërkojnë falje për vrasjen e Qasem Soleimanit, por të shprehen nëse janë kundër terrorizmit apo jo. Ndërkohë në kampin e mujahedinëve iranian në manës të Durrësit janë shtuar masat e sigurisë aty përveç rrojeve private të cilat qëndrojnë prej 4 ditësh për 24 orë ka edhe forcat policisë. Tensionet në rritje mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë shtuar vigjilencën dhe sigurinë për rreth kampit ku strehojnë antarët e Mek në manës së Durrësit. Numri I rrojeve private është rritur si dhe patrullat të policisë që ndrojnë aty 24 orë. Zhvillimet në lindjen e mesme po ndiqen me një vëmendje të veçantë nga komuniteti I mujahedinëve në Shqipëri. Tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit janë të lidhura edhe me fatin e tyre. Ndaj ditët e fundit, në kampin në manës së Durrësit janë shtuar forcat e sigurisë. Gjithsesi kampi I mujahedinëve duket I qetë. Jashtë kamerave pohojnë se po ndjekin shpresplot zhvillimet në Iran. Drejtori I zyrës së shtypit të Mek e përshëndet vrasjen e generalit Qasem Soleimani me 3 janar. Ai është një nga kriminalet më të mëdhenj të kohës sonë dhe besoj se ajo çfarë ndodhi është mirëpritur nga njerëzit e Iranit dhe të rajonit. Në Shqipëri ndihen të sigurt, por regjimi I Iranit mbetet për ta një rrezik. Ne kemi qenë gjithmonë të kërcënuar nga regjimi iranian jo vetëm në Shqipëri dhe për sa kohë regjimi iranian vazhdon aktivitetin e tij terrorist, kërcënimet do të jenë gjithmonë të pranishme. E përjashton faktin se Shqipëria mund të kërcënohet nga Irani. Shqipëria nuk është e përjashtuar nga vendet e tjera prej sulmeve terroriste, por jo në mënyrë specifike. Pra nuk mendoj se ka ndonjë rrezik konkret për Shqipërinë. Prej 6 vitesh në kampin e Manzës janë strehuar rreth 3000 mujahedin, kundërshtar të regjimit të ajtollahëve në Iran. Tensionet mes Iranit dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë që të mbeten të larta, por analistët për çështjet e lindjes mesme thonë se të dyja palët nuk dëshirojnë që të përfshihen në një konflikt të armatosur. Tensionet Washington-Teheran vijojnë të jenë të larta edhe pse palët e shmangën luftën pas vrasjes nga amerikanët të komandantit të gardës revolucionare iraniane, Qasem Soleimani. Sirenat e alarmit ranë sërish natën e së mërkurës në Bagdad. 3 raketa Katyusha ranë 100 metra larg ambasadës amerikane në zonën e gjelbër të kryeqytetit irakian, ku ndodhen selit e qeverisë dhe të përfaqësive diplomatike. Megjithatë, të lënduar dhe dëme nuk pati. Sipas gazetarëve të BBC-s për lindjen e mesme, Jeremy Bowen dhe Anthony Zurcher, asnjëra nga palët nuk dëshironte të përfshihej në konflikt të ashpër të armatosur. Sulmet iraniane ndaj bazave amerikane duket se kanë qenë të kalibruara me shumë kujdes në mënyrë që të kënaqin dëshirën për hakmarrje të regjimit dhe popullit iranian.
Por nga ana tjetër, ato nuk e provokuan presidentin Trump që t'jetësonte kërcënimet për sulme edhe më shkatrimtare. Donald Trumpi në konferencën për shtypu duk më tepër sikur po kërkonte të dilte nga kjo situatë, duke u përpjekur të gjente një mënyrë për të shpallur fitoren dhe të shmangej nga shpallja e luftës. Ai foli më shumë për arritjet e deritanishme ndaj Iranit sesa për atë që do të bëjë në të ardhmen. Këtë javë dhoma e ullët e Kongresit Amerikan pritet të miratoj rezolutën që kufizon vendimarrjen e presidentit Trump për luftën e mundshme me Iranin. Papa Francesku i ka bërë thirrje Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por njëkohësisht edhe Iranit që të mos të lejojnë që të ketë një përshkallëzim të konfliktit. Papa Francesku i bëri thirrje Shteteve të Bashkuara dhe Iranit të dialogojnë për të shmangur përshkallëzimin e konfliktit në lindjen e mesme. Apelin e drejt për paqe ati shenjtë bëri gjatë takimit të tij të përvitshëm me ambasadorët e 180 vendeve të botës të akredituar në Vatikan. Sinjalet që vijnë nga i gjithë rajoni prej tensioneve të rritura mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara janë veçanërisht shqetësuese. Me këtë rast përsëris apelin tim që të gjitha palët e përfshira të shmangin përshkallëzimin e konfliktit, të ruajnë dialogun dhe të vetëpërmbahen në respekt të ligjeve ndërkombëtare. Të pranishëm në takim ishin edhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara Kalista Griç dhe ai i Iranit Sayed Taha Hashemi, me të cilët kreu i Vatikanit pati edhe një shtrëngim duarsh. Tensionet SBA-Iranu shpërsuan pas vrasjes së ish-komandantit të Gardës Revolucionare Iraniane Qasem Soleimani, të premten e 3 janarit gjatë një sulmi me dron të ushtrisë amerikane pranë aeroportit të Bagdadit. Raketat e lëshuara nga Irani në drejtim të bazave amerikane në Irak mund të kenë goditur gabimisht edhe një avion të Ukrainian Airlines me 176 pasagjerë në bord. Dyshimet i kanë ngritur shërbimet e inteligjencës amerikane, por vetë Irani e ka mohuar. Washingtoni hedh dyshime se avioni ukrainas i rënë në Teheran mëngjesin e të mërkurës, ku humbën jetën të 176 personat që ndodheshin në bord, mund të jetë goditur me raketa. Mediat amerikane si CNN dhe CBS u referohen burimeve nga Pentagoni, sipas të cilave ushtria iraniane mund ta ketë ngatruar avionin me raketa të hedhura nga amerikanët si kundërpërgjigje për sulmin ndaj bazave ajrore amerikane në Irak. Tragjedia ajrore në Teheran ndodhi rreth 4 orë pas sulmit iranian ndaj bazave ajrore në Irak. Për presidentin amerikan kjo pistë nuk përjashtohet. Unë kam dyshimet e mia, nuk dua ta pohoj sepse edhe të tjerët kanë dyshimet e tyre. Është tragjike, por dikush mund të ketë bërë gabim nga ana tjetër. Avioni po fluturonte mbi një lagje tepër të trazuar dhe dikush mund të ketë bërë ndonjë gabim. Autoritetet iraniane i quajtën spekullime dyshimet e hedhura nga Washingtoni. Hetuesit e këtij vendi deklaruan se kutitë e zeza të avionit ishin tepër të dëmtuara dhe analizimi i tyre për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje po has në vështirësi. Teherani nuk ka pranuar të përfshijë autoritetet ukrainase në analizimin e kutive të zeza. Më herët hetuesit në Iran pranuan se avioni ishte përfshirë nga flakët para rënjes, 10 kilometra larg aeroportit Imam Khomeini në Teheran, siç dallohet në këtë video të xhiruar nga kalimtar të rastit. Avioni Boeing 737 u zhduk nga radarët teksa ndodhej në një lartësi për rreth 2500 metrash. Pasi humbi kontaktet me qendrën e kontrollit, mjeti fluturues ka marrë një kthes të papritur në drejtim të aeroportit, por piloti nuk dha asnjë sinjal për probleme. Pak orë pas tragjedisë, në mediat ndërkombëtare qarkulloi kjo foto ku dukeshin disa vrimë në mbetjet e njërit prej krave të avionit, për të cilës u ngritën dyshime se mjeti fluturues mund të ishte goditur me raketa. Kanë dalë disa detaje të reja në lidhje me vrasjen e biznesmenit kastriot Reçi në qendër të Rrëshenit. Snajperi model italian i përdorur nga ana e autorit është i pajisur me dylbi dhe silenciator dhe e kushton 3.000 euro. Ky është snajperi me të cilin u qellua për vdekje 47 vjeçari Kastriot Reçi paraditën e së martës në qendër të Rrëshenit. Arma që po shihni në këtë foto ishte e pajisur me silenciator dhe me dylbi dhe ka një precizion të lartë. Snajperi është i markës Sabati, prodhim italian dhe kushton rreth 3.000 euro. Nga zbardhja e kamerave të sigurisë shihet se autori ka zbritur nga një makinë tip Benz Forestrat gri në orën 6:35 minuta. Ai është i veshur me një xhup të çelët dhe në kokë mban një kapele. Nga bagazhi shihet se ka marrë një çantë si ato që përdoren për gjah, ndërsa një tjetër nga sedilja e pasme. Sipas hetimeve të para, ai ka qëndruar mbi 5 orë në banesën e katit të 9 të këtij pallati, në një distancë rreth 150 metra nga vendi ku ndodhej Reçi. Siç duket edhe në këtë skemë grafike, 47 vjeçari u qellua pak sekonda pasi zbriti nga një automjet tip Benz. Në momentin kur u ekzekutua ishte në shoqërinë e një gruaje dhe një fëmije, ndërsa autori ka dalë me shpejtësi nga pallati menjëherë pas ngjarjes. Në pamje duket i kamufluar me një paruke femre dhe fustan të zi.
Në dorë mban sërish një çantë. Në daljen e Rëshenit pranë tregut perimeve, ai ka hedhur paruken, një pelerin dhe një palë këpucë burrash. Në apartament është gjetur një kanatiere dhe një pako me kikirik. Policia e Lezhës ka shoqëruar disa persona dhe pasi janë marrë në pyetje janë lënë të lirë. Familjarët e viktimës 50 vjeçare në Mallakastër kërkojnë një dënim maksimal për 3 të rinj që e dhunuan dhe e hodhën atë në rezervuarin e fshatit. Të afërm të Luis Alia, i cili së bashku me 2 shokë të tij dhunoi dhe vrau nusen e Xhaxhait, kërkojnë dënimin maksimal. Ilir Salia i tregon detaje nga ngjarja tronditëse. Në datën 5 e jam e Luisit në merr telefon dhe më thot djalin e shikoj të dyshim dhe diçka ka ndodhur. Vemi atje, në momentin nuk e mbajta dot veten dhe e kam dhunuar. Luisin për të më treguar se çka kishte ndodhur. Ka treguar që ka vajtur me një shok tjetër, kanë pirë dhe kafe, po ky nipi thot që unë nuk kam marrë pjesë në vrasje, e kemi mbytur thot me peshqir dhe më mbrapa e ka marrë një tjetër që ka qenë nga fshati Sërril dhe e ka hedhur në rezervuar. Sipas të afërmve, 16 vjeçari Luis Alia njeh si një fëmijë problematik dhe përdorues i lëndëve narkotike. Është djalë i keq, është djalë i hedhur dhe përdorues ashash. Tip mashtruesi, asnjë llaf nuk i marrim dot për bazë të gjithë ato që thotë. Dua drejtësi mundësisht dhe të varet. Për vrasjen e Drita Saliajt janë arrestuar 3 persona, ndër të cilët edhe nipi i bashkëshortit të saj Luis Saliaj dhe 2 shokët e tij. Ata kanë tentuar të grabisin banesën ku dyshohet se janë pikasur nga viktima. Të rinjt kanë pranuar krimin përpara hetuesve dhe kanë treguar se pas torturave e kanë hedhur trupin e viktimës në një rezervuar duke i shkaktuar asaj vdekjen, ndërkohë edhe banesa e kunatit të Drita Saliajt është gjetur e platshkitur. Ai është kthyer mëngjesin e së mërkurës nga Greqia për ceremoninë e varrimit, por ka parë se gjithçka ishte vjedhur. 2 ditë pas grabitjes një pike kredidhënie, policia ka arritur që të vënë pranga autoren. Ky është momenti kur 28 vjeçari Davis Kuqo ka hyrë në agjensinë e kredidhënieve në komunën e Parisit dhe ka grabitur shumën prej 60.000 lekë dhe 2 telefona celular. Ai është zbuluar nga kamerat e sigurisë. Në videon është shpërndar për mediat nga policia, 28 vjeçari fillimisht shfaqet duke studiuar pikën e dhënies së kredive. Ai ka mbërritur aty me një biçikletë. Kuqo mban në kokë kapuçin e xhupit ku ka të mbuluar gjysmën e fytyrës. Duke kërcënuar me një lev punonjësin, ai ka përcen banakun rrëmben sasinë e parave. Pasi ka kryer grabitjen, largohet qetësisht në këmbë nëpër rrugica. Arrestimi i tij u kryet ditën e njëjtë ndërsa u sekuestruan 45.000 lekë si dhe 2 aparat celular. Një pjesë e aleatëve të Partisë Demokratike kanë pranuar se diskutimet sa i takon sistemit elektoral janë shtyrë për një fazë të dytë, por ata këmbgulin në ndryshimin e sistemit. Fatmir Mediu dhe Agron Duka thonë se opozita nuk duhet që të lërë mënjan as protestat si pjesë e aksionit opozitar. Ndonë se ka rënë dakord për të diskutuar në një fazë të dytë çështjen e ndryshimit të sistemit elektoral. Një pjesë e aleatëve të opozitës nuk heqin dorë nga kjo kërkesë. Republikani Fatmir Mediu dhe kreu i agrarëve Agron Duka thonë se pas adresimit të shqetësimeve për zgjedhje të lira e të ndershme, reforma elektorale duhet të përfshijë edhe çështjen e sistemit. A është kjo taktik për të shmang ndryshimin e sistemit, apo realisht do bëhet një gjë të tillë që mbetet për të parë? Mund të organizojmë çdo lloj debati për sistemin aktual si mund të bëhet më funksional, sisteme tjera të cilat do të mund edhe ndikojnë në shitblerjen ose të votës. Nuk i druhen as pak një marrëveshje Rama-Basha për reformën zgjedhore, por kreu të opozitës i kërkojnë në çdo rast transparencë. Nëse do ketë një deal të tillë, damin do ta ketë padyshim opozita, shoqëria shqiptare, nëse ka një deal jo transparent, jo drejt, dhe padyshim vetë zoti Basha. Ne kemi nevojë për transparencë, për marrëdhënie institucionale. Unë nuk mendoj që ka dakordsi ndërmjet dy individëve, por një nga kushtet e Bundestagut është reforma zgjedhore, të jetë gjithë përfshirëse. Lulzim Bashës i sugjerojnë që të përdorë të gjitha armët përballë qeverisë, duke mos anashkaluar edhe protestat. Aksioni opozitar është padyshim bashkëpunimi, bashkëbisedimi me qytetarët, alternativa dhe njëkohësisht protesta. Gjitha ato që cilat bëjnë pjesë në një aksion opozitar që në të ardhmen mund të jetë edhe protesta ndoshta. Kreu i opozitës Basha pritet të mbledhë në 15 janar aleatët e tij dhe ekspertët elektoral që kanë hartuar draftin e opozitës, për të dakordsuar qëndrimin mbi dokumentin të cilin më pas do t'ia dërgojnë edhe partnerëve ndërkombëtar.
Tërmeti i 26 nëntorit e ka ullur ndjeshëm besimin në ekonomi të konsumatorit, por njëkohësisht edhe të biznesit. Sipas Bankës së Shqipërisë, në muajt e fundit të vitit, bizneset raportuan në rënje të shitjeve dhe mungesë të kontratave porositëse. Besimi i biznesit dhe konsumatorit në ekonomi shënoi një rënje të ndjeshme për të gjithë sektorët, duke reflektuar kështu pesimizmin që shfaqet në vendin tonë. Tërmeti forti 26 nëntorit. Sipas vërtimit periodik të Bankës së Shqipërisë në tremujorin e fundit të vitit që lan pas, sektorët kryesor të ekonomisë reflektuan një rënje të besimit nën mesatare në afatgjat, duke prekur po ashtu edhe besimin e konsumatorëve. Blerjet e mëdha shënuan një rënje negative në -63%, më ulta në vitet e fundit, edhe pse ky tremujor ishte një periudhë festash, ndërsa situata ekonomike aktuale e tyre reflektoi një përkeqësim të ndjeshëm, më të lartin e të gjithë vitit 2019. Dy sektorët më të prekur nga pesimizmi në ekonomi, sipas raportit të Bankës Qendrore, janë tregtia, ku ecuria e shitjeve shënoi një rënje të fortë -7.7%, dhe shërbimet, të cilët u shprehen për një rënje të theksuar të kërkesës. Në të kurje përgjatë kësaj periudhe rezulton edhe industria dhe ndërtimi, por pritshmëritë për të ardhmen dhe rritjen e punësimit në këtë sektor mbeten optimist. Indeksi besimit në ekonomi për të gjithë sektorët ra me 12.6 pikë në këtë kohë, duke zhvendosur trajektore nën mesatare në afatgjat. Do të shohim tani se çfarë po ndodh në Prishtinë. Ka patur një tjetër takim mes Albin Kurti dhe Isa Mustafës, por ende asnjë marrëveshje. Më pak se 2 orë ka zgjatur takimin ndërmjet liderëve të lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës, të cilët as në ditën e tretë me gjas nuk arritën të merren vesh. Pas takimit të sotëm, asnjëri nga liderët e këtyre dy partive politike nuk kanë folur për media. Asnjë takim i ri nuk është caktuar, ndërsa ende nuk dihet cili do të jetë epilogu i përpjekjes treditshme. Tashmë po bëhen gati 2 ditë që kur ka kaluar afati 48 orësh, i caktuar nga presidenti që lëvizja vetëvendosje të dërgoj emrin e mandatarit. Ndonë se burime nga zyra e presidentit bëjnë me dije se ditëve në vazhdim nëse nuk ka marrëveshje, ai do të ndërmarrë veprimet e tij konform kushtetutës. Ish kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani ka thënë se fituesi i zgjedhjeve është ai që përcakton dinamikën e zgjedhjes së qeverisë e jo presidenti. Caktimi i afateve në mënyrën se çfarë është bërë është do të thotë çështje që nuk prodhon asnjë efekt juridik, sepse edhe kushtetuta dhe gjykimi i gjykatës kushtetuese është e qartë sa i përket procedurave të formimit, kështu që ai afat edhe caktimi i tij edhe skadimi nuk prodhojnë asnjë efekt juridik. Lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës ende nuk kanë gjetur një formulë të përbashkët për bashkëqeverisje. Vlerëta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Janë shembur edhe 5 objekte të tjera në zonën e Astirit në Tiranë, të cilat do t'i hapin rrugë ndërtimit të projektit të Unazës së Madhe. Brenda janarit nisin punimet për lotin e parë të Unazës së Madhe të Tiranës, pranë rreth rrotullimit Shqiponja. Ky ishte objekti i fundit i cili pengonte nisjen e punimeve në këtë segment rrugor. Në aksionin e tretë të tij, Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit shembi 5 objekte deri në 4 kate. Nga ora 6 deri në orën 10 të paradites të enjtes, Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit ka shembur 5 objektet në lotin e parë të Unazës nga rreth rrotullimi Shqiponja deri tek pallati me shigjeta, ndërsa të premten do të shembet me shpërthim të komanduar një objekt peskatësh. Deri tani në lotin e parë të Unazës së Madhe janë shembur 40 objekte. Nga pallati me shigjeta deri tek rreth rrotullimi sheshit Shqiponja, janë 284 objekte që preken nga gjurma e rrugës, prej tyre 146 familje me certifikat pronësie dhe 138 objekte të palegalizuara. Për familjet me certifikat pronësie vetëm për lotin e parë, në buxhetin e saj ARSH ka 1.2 miliard lek për dëmshpërblimin e banorëve. Dhe shembjet e këtyre godinave ka komentuar edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj ka reaguar pas shembjes objekteve në zonën e Astirit. Ai u ka kthyer përgjigje kundërshtarëve të projektit. Sot prishim ndërtimin e fundit tek Shqiponja, ose ndërtimet e fundit,
edhe besoj që u provua për gjithë që ajo ishte një kaos falso. E disa partive të rëna vakti që nuk mund të mbajnë më peng Tirana. Deklaratën e bëri në nisje të aksionit për mbjelljen e pemëve të reja. Projekti i lumit Tiranës për rehabilitimin ka qenë jo vetëm ta mbrojë nga përmbytjet, dhe lavdi Zotit ka 3 vjet që nuk e dëgjojmë më fjalën përmbytje tek bregu i lumit në Tiranë, ka shtuar njësia 9, po edhe njësia 8 dhe 4, po edhe njësia 11 këtu mbrapa nesh, kështu që për gjitha këto arsye ardhur koha që të investojmë me gjelbrim. Do të mbjellim 30.000 pemë për gjatë gjithë gjatësisë në anën e Tiranës të bregut lumit. Kryebashkiaku shpreu bindjen se këtë mandat do të bëhet edhe mbyllja e bulevardit të ri të Tiranës. Filmi Love me regji të Dionis Papadimitrit pas Tiranës ka patur premierën edhe në Prishtinë. Filmi Love me regji nga Dionis Papadimitri tashmë ka ardhur edhe për publikun në Kosovë. Premiera e këtij filmi, një komedi romantike, është mirë pritur në Prishtinë. Shumë mirë, po shpresoj që ka me pas publik, ja vlen me pa filmin, është një temë e lehtë, shumë e lezetshme, do me thonë diçka, nashta jo që jemi mësuar shumë shpesh me pa në kinematografin tonë, mirë po definitivisht është diçka që duhet me u mendu, me u punu edhe me u bua ma shpesh. Të kënaqur me mikpritjen e publikut kosovar janë ndarë edhe protagonistët e filmit. Na vjen mirë që prezantohemi para publikut të Kosovës, normalisht filmi u prit shumë mirë, fjalë të mira kemi dëgjuar, shpresojmë që të vazhdojë të ecë, të ketë publik. Muruan dhe sa pash muruan me gjithë zemër dhe në këtë moment sinqerisht u ndjeva shumë i lumtur se siç u prit premiera në Tiranë, u prit edhe në Prishtinë. Në këtë film publiku gjen emra aktorësh të njohur si Genti Kame, Gent Hazizi, Gentian Zenelaj, Rozi Kostani, Olta Gjigari dhe Sara Kulami. Plot humor e ironi, filmi flet për luftën e mundimshme të secilit drejt vetënjohjes. Ke harruar tabletat, i ke lëmtu. Kanë hequr dorë nga jeta në familjen mbretërore, flasim për princin Harry dhe bashkëshorten e tij. Prince Harry dhe Meghan Markle nuk janë më pjesë e familjes mbretërore britanike. Në një postim në Instagram, çifti njofton se vendimi i tyre për të hequr dorë nga rolet mbretërore ka të bëjë me autonominë financiare në aktivitetet e tyre publike dhe bamirëse. Jeta e tyre bashkë me Archie e vogël tashmë do të jetë mes Britanisë së Madhe dhe Kanadas. Pas muajsh reflektimi dhe diskutime të brendshme, ne kemi zgjedhur të hedhim një hap për të ndryshuar statusin ton. Do të heqim dorë nga familja mbretërore për një jetë të lirë edhe për të krijuar pavarësi financiare, por do të kontribuojmë për mbretëreshën dhe mbretërinë pa qenë pjesë e familjes në kuptimin e privilegjeve dhe detyrave. Lajmi nuk është pritur mirë nga Buckingham Palace. Mediat britanike shkruajnë se mbretëresha dhe anëtarë të tjerë të familjes janë të zhgënjur dhe se nuk kanë qenë në dieni të vendimit të çiftit. Por zëdhënësja e Pallatit Mbretëror deklaron se diskutimet me Dukën dhe Dukeshën e Sussex janë në fazën fillestare dhe se kjo çështje është e komplikuar. Vendimi i largimit të çiftit nga familja mbretërore vjen pas një situate jo të qetë për ish-aktoren Markle, e cila ka qenë në qendër të mediave si përçarëse e familjes së saj, por edhe shkak i ftojes deri në ndarje mes vëllezërve William dhe Harry. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, qëndroni më tej me Klan.